kjo fotografi paraqet një çet me luftëtar nga zona e Devollit në fillim vitet 1900. Në qendër, bie në sy një prej tyre, një klerik i ri musliman, që mba në duart e ti një tabel ku shkruhet qartazi, Shqipëria vdekje. Si pas të dhënave, kjo çet është drejtuar prej ti, dhe është një ndër më aktivet e më të njohurat për kohën në të gjithë juglindjen e Shqipërisë. Por kush është ky klerik musliman, i cili shfaqet në qendër të kësaj fotografie i rrethuar nga luftëtarët? Përse historia e tij për një kohë të gjatë u kërkua të mbulohet? Madje edhe sot shumë elementë të saj mbeten ende të mirëbullt. Në vitin 1870, Korça, pjesë e vilajetit të manastirit, kishte rreth 10.000 banorë. Qyteti ndahej në disa lagje dhe ishte në zhvillim të vazhdueshëm. Në këtë vit, Korça u bë prefektur, duke patur nën vete Bilishtin, Kolonjën dhe Kosturin, sot mbetur nën Greqi. Mes mjaft familjeve të mëdha, që po fuqizoheshin gjithnjë më shumë, ishte edhe një e tillë, që mbante përmbi emër, emrin e qytetit, Korça. Shtëpia e tyre ndodhej përballë xhamisë së vjetër dhe pikërisht këtu, në 1873-shin, lindi një djalosh që familja e quajti Ali. Sikundër është thënë nga njerëz të cilët kanë patur një uri për jetën e ershme të Hafiz Ali Korçës, ai në vitet dhe parët jetës, pra të themi rreth moshës 12 vjeçare, ka arritur që të jetë hafiz, pra që ta riprodhoj përmendësh gjithë librin e shenjtë, pra Kur'anin. Flitet në Korçë që kura ishtë lindur në prill të vitit 1873, i pari i Muhamedanëve të Korçës, në momenti që ka shkuar për të bekuar lindjen e fëmijës, ka thënë një profetësi duke përmendur që ky fëmijë do të bëhet një njeri i madh në jetën e tij. Ai bëri shkollën e mesme në Korçë, mësimet e para i mori në Korçë. Ka qenë fare i ri kur shkoi në Stamboll. Atje gjeti një ambient tepër patriotik, tepër azetar. Që prej vitit 1877, në kryeqendrën e perandorisë, funksiononte Komiteti i Stambollit. Abdyle Sami Frashri, Bashkovasa, Jani Vreto, Ymer Prizreni, Ilias Dibra, Sejt Optani të tjerë, kishin hedhur themelet e këtij komiteti, që synonte mbrojtjen e trojeve shqiptare nga coptimi, gjuhës dhe kulturës shqipe. Vite më pas, kur i riu Hafiz Ali Korça mbërriti në kryeqendrën e perandorisë për t'u shkolluar, ai u afrua shpejt me antarët e tij, ku lidhjen më të fortë e krijoi sipas dokumentave me Frashërlind. Ka dokumentat sakta që është takuar me Naimin, më shumë është takuar me Samion, dhe një pjesë e madhe veprimtarisë ti dokumentohet që ka qenë në shërbim të shoqërisë të shtypur i Shkronja Shqipe. Hafiz Ali Korça u ndalua për herë të parë nga autoritetet osmane në moshën 20 vjeçare. A ishte përfshirë plotësisht në lëvizjen kombëtare të kohës, dhe pikërisht kjo i kushtoi internimin. Por cila ishte arsyeja? Për çfarë u akuzua dhe pse u internua Hafiz Ali Korça? Hafiz Ali Korça, pasi mbaroi studimet në Stamboll, u rikthye sërish në qytetin e tij, në Korçë, ku për një kohë të caktuar ishte mësues në mësojntore shqipe. Pikërisht kjo përfshirje e tij nuk kaloi pa u vënë re. Ishin kohët kur autoritetet trumbetonin se nëse fëmijët e familjeve muslimane në Korçë
do të ndiqnin orët mësimore në gjuhën shqipe. Atyre do të ndryshohej feja. Në mezin e një korrenti të kësaj natyre, Hafiza Likorça u shfaq në këtë ambient duke hyrë si një mësues i cili pretendoi të mos merrte rrogë, pra të shërbente pa rrogë si mësues në mësimtoren e parshipe, dhe duke u kthyer i përgjigje gjithë atyre njerëzve dhe atij komunitetit të asaj kohe, të cilët mendonin se fëmijët do të ndryshonin fenë, duke u shprehur që tani jam unë profesor në mësimtoren e Korçës, doni të thoni që dhe unë tani do ta ndryshoj fenë. Duhet kujtuar se në atë kohë Hafiz Ali Korça, edhe pse fare i ri, gëzonte një mbështetje të gjerë në qytet, jo thjesht si njëri kombëtar, por edhe si një dietar që kishte mundur të merrte titullin Hafiz që prej moshës 12 vjeçare. Përfshirja e tij si mësues pa pagesë në mësimtore hodhi poshtë propagandë kundër gjuhës shqipe. Fakt ky që i kushtoi jo pak Hafiz Ali Korçës. Vendos që të shkoj të rikthehet në Stamboll për të takuar pikërisht patriotët që kishin aktivitetin atje dhe ndalet gjatë rrugës me tren, ndalet në Sofje për të takuar një mërgat tjetër shqiptarësh patriot, një grup patriotë shqiptar në Sofje dhe me vete kishte edhe libra Historia e Skënderbeut, Qerbelanin e Infrashit, dhe pikërisht për arsye të këtyre librave dhe aktivitetet e tij patriotik, me sa më rrinë në Stamboll, në stacionet e trenit të Sirkegjis, ndalohet. Historia e Skënderbeut, Qerbelaja e Nain Frashrit, por edhe shumë vepra të tjera të ndaluara, u gjetën nga autoritetet në çantat e Hafiz Ali Korçës. Fillimisht u burgos dhe shumë shpejt u mor vendimi për ta internuar në një zonë të largët në detin e zi. Hafiz Ali Korça, 20 vjeçar, vuajti internimin disa muaj dhe u lëshua sipas të dhënave, vetëm fal ndërhyrjes së një të afërmit të tij, Abdyrahman Pashës, që kishte jo pak lidhje në oborrin e sultanit. Rikthehet përsëri në Korçë, e shohim përsëri për krah drejtorit të asaj kohe të mësimtores, që ishte Nuçi Naçi, dhe njëkohësisht për krah dhe mësuesit të tjerë, siç ishin Nikolaj Zografi, Nikolaj Lako, Kristo Vodica, që gjendeshin në mësimtore. Një njëri tepër i hapur, një njëri i qetë, gjithë jetës ti nuk e mashin men, pa, si thushë, më thoi se kanilin në krah, dhe penën në dorë. Në çdo moment, a i shkrunte. Në Korça i shërben sërish si mësues, deri në vitin 1897. Nga krau tjetër, forcon lidhjet me lëvizjen patriotike, duke u renditur shpejt mes njerëzve më të rëndësishëm të saj. Vitin 1900 a ishte arestuar për sëri, dhe normalisht shkak për të bëhet pasioni me cilin a ju meret me çështjen shqiptare, por duhet kuptuar diçka që këto arestimet të një pasjeshme nuk është se e zbejnë rolin dhe veprimtarinë që Hafiz Aliu ka patur në lëvizjen kombëtare shqiptare. Pas kthimit nga internimi për herë të dytë, Hafiz Ali Korça themelon qetën e tij. Është pikërisht kjo fotografi, ndër më të bukurat e fillim shekullit të 20. A i shfaqet në qëndër të saj, teksa mba në duar tabelën ku është shkruar, Shqipëri, avdekje. Kjo është diviza ti, pra, o të bëjmë Shqipërin, ose të vdesim. Kjo është fotografi e viteve 1901-1902. Në kraun e djath të ti është luftëtari Meto Çepani, dhe në kraun e majtë të ti është Dervish Ibrahimi, që është njëkohësisht dhe kunati i Hafiz Ali Korçës. Nëse shohim fotografin, në qendër të saj kleriku mban një tabelë në dorë ku shkruhet Shqipëri avdekje, dhe kjo shprehje është e shoqëruar dhe nga libri i shenjtë i Kuranit, të cilën personazhi që është në të majtë të Hafiz Aliut, pra Dervish Ibrahimi, mban në dorë.
ndërsa kombet e tjera i kanë krijuar shtetet edhe në mënyra të tjera. Shqiptarët do ta ndërtonin mbi unifikimin e tyre. Ne jemi komb që jemi ngritur duke pasur të parte me lor gjuhën. Kjo ka një simbolik të fuqishme, pasi tregon që lufta e tyre është një luftë e drejtë. Lufta e tyre është një luftë e cila nuk duhet të marrë konotacione fetare, por që librat e shenjtë dhe feja luftën e drejtë e mbështesin, dhe ky është një mesazh i jashtëzakonshëm që jepet përmes asaj fotoje. Kjo është një nga ato fotografi të ralla, që qëndron në krah të kësaj tjetër fotografie të mëvonshme, ku shfaqet me veshjen e tij fetare, por edhe me armë. Kleriku patriot ortodoks, Ac Stath Melani, ishte një formë për t'u treguar shqiptarëve në ato kohë që pavarësisht besimit, ata duhet të bashkoheshin kundër ushtrisë osmane, greke, serbe apo malezeze. Viti 1908, për patriotët shqiptarë u mendua si një moment ndryshimesh të mëdha. Ata i besuan revolucionit John Turk dhe premtimeve të tyre për më shumë lirie të drejta kombëtare. Por në fakt, nuk ndodhi kështu. Fryma e lirisë ishte vetëm e përkohshme. Njeriu vetëm me gjuhë të tij mund të vejë përpara. Me gjuhë të huaja kjo s'mund të bëhet kurrë. Siç dihet, shqiptarët në këtë periudhë duke i besuar një lëvizje të re politike që kishte lindur kryesisht në fillimin e shekullit të 20 në perandë Osmanit, lëvizjes John Turke, shqiptarët e mështetën duke kujtuar se do të mirën disa liri për sa i përket aspektit kombëtar, gjuhës shqipe, hapjes së shkollave shqipe, dhe në këtë periudhë, pas shpalljes së kushtetutës në vitin 1908, nuk u realizuan këto premtime të John Turqëve, dhe Hafizë dhe personalitetet e tjera shqiptare, rindës, i kundërshtuan duke sjellë për ndjekjen e tyre në këto vite. Pak muaj pas fitores së revolucionit John Turk, në nëntor të vitit 1908, u zhvillua Kongresi i Manastirit, ku Hafiz Ali Korça, edhe pse nuk ishte mes pjesëmarrësve, mbështeti fort propozimin për shkrimin e gjuhës shqipe me gërma latine. Pikërisht për këtë arsye, si formë për ta sulmuar, radikalet e përndiqnin duke e cilësuar si Hoxh Latinxhi. Pozicioni i tij do të shfaqet edhe më i fort në Kongresin e Dibrës, një vit më pas, në 1909. Në këtë kongres morën pjesë sipas të dhënave 325 delegat nga zona të ndryshme të Shqipërisë. Hafiz Ali Korça paraqiti propozimet e tij. Ato kishin të bënin jo thjesht dhe vetëm me mbrojtjen e gjuhës shqipe, por edhe me reforma të tjera thelbësore që synonin të nxirrnin nga prapambetja shoqërinë shqiptare. Mund të themi dy pika kryesore në shumë pika. E pare ishte shkollat shqipe, për hapje e shkollës shqipe dhe përdorimi i shkrojenve latiner, pra me këto u quajtën atje dhe latinxhi. Pjesa tjetër ishte mos shkurja e shqiptarve si ushtar jashtë atrojve shqiptare, sepse a i të shembullin që shumë shqiptar, ushtar, po dhistin në për zonat të larkët, si që ishte Jemeni, apo pjesë të tjera të periferisë për ndërisë osmane. Hafiz Ali Korça kërkoj mësimin e gjuhës shqipe, zyrtarisht në përshkolla, modernizimin e mësimeve në medrese, mosquarin e të rinjve shqiptarë
në luftra që nuk u përkisnin, si që ishin ato në Jemen, regullimin e rrugve dhe investimet të tjera në vilajetet shqiptare. Po kështu Hafiz Ali Korça kërkoj edhe lirimin e 150 burgosurve nga Gjon Turqit. Propozimet e ti tronditën autoritetet osmane të kohës, të cilat tjetër plan kishin hartuar për këtë kongres. Turqit e rinj kërkuan që të jepnin idenë se me marrjen e pushtetit në duart e tyre, këta popoj gëzonin lirinë mes tyre dhe ishte ndryshuar gjithë faqja e pjesës të administrimit të vendeve të cilat ishin nën perandorinë osmane. Dhe përsa i përket kësaj ideje, ata frymëzuan dhe mblodhën një kongres i cili më shumë do të ishte një reklam false e angazhimeve të tyre, se sa realisht një kongres ku diskutoheshin problematikat që shqetësonin si shqiptarët, ashtu dhe kombet e tjerë që ishin që kishin përfaqësuesit e tyre në këtë kongres. Në kongresin e mbajtur në verën e vitit 1909, morën pjesë veç përfaqësuesve shqiptar, edhe delegat serb, grek, bulgar e vle. Plani i Gjon Turqëve ishte paraqitja e këtij organizimi mbar ballkanik si një frymëlirie shumë e ndryshme nga ajo e qeverisjes së mëparshme. Por kjo platformë gënjeshtërt anti-shqiptare mbeti thjesht në letër, sepse shumica e delegatëve shqiptar e hodhën me njëherë poshtë. Gjinjëton, nga anë arsimit kanë arrirë shkallën më të lartë. Na për fatë keqë, kemi mbetur si populli Afrikës mesme. Të shqetsuar përfaqësuesit e Gjon Turqëve, duke komunikuar me styre, kërkuan që mbledhjet e këti kongresit të ndërpriteshin, pasi rrjedha e tij rrezikonte të merrte një drejtim tjetër, por që me vendosmërinë e shqiptarëve që gjendeshin aty, punimet e Kongresit të Dibrës vijuan dhe për disa ditë të tjera. Figura si Vebi Dibra, Sotir Peci, Dervish Hima, Abdyl Ypi, Aqif Pash Elbasani, Jusuf Karasani e shumë të tjerë bën qëndres të fortë duke kundështuar platformën e para përgatitur nga Gjon Turqit. Përplasjet mes dy grupeve dokumentohen të forta dhe propozimet e Hafiz Ali Korçës mbeten treguese si frymës së qartë të pastër që kishte pjesa e patriotëve shqiptar. Edhe në këtë rast, kërcënimet nuk munguan, madje dokumentohet se u kërkua edhe eliminimi i tij fizik. Tashi, gjyshin këto momente kur ishin në Korçë, mas ndryrimit politikave të Gjon Turqi, që i thoshin Latin Gjiu e tjerë, ja gjujten shpinë me gurë rrëth 6 muaj. Në pas të shënimeve që vetë Hafiz Ali ka lënë, pra një proteste që i ka bërderi në Ministrinë e Drejtësisë dhe në Parlamentin e Stambolit, shprehet që nuk i ka mbetur më tigull e pothyer në shtëpi dhe nuk i ka mbetur më xham dhe derë e shtëpisë e pothyer nga gurët e këtyre njerëzve. Hafiz Ali Korça, për një kohë të caktuar, detyrohet të largohet nga shtëpia e tij, madje më pas edhe nga qyteti i Korçës. Kjo sepse planet për eliminimin e tij fizik po bëheshin gjithmonë e më të njohura. I gjithë ky sulm ndaj Hafiz Ali Korçës lidhej me qëndrimin e tij të palëkundur se shqipja duhet të shkruaj me gërma latine. Dhe kur ky qëndrim deklarohej e mbrohej nga një dietar musliman me një mbështetje të tillë, gjithçka merrte një tjetër vlerë. Duke qenë se këtu ishin klerikë edhe me veshje, pra që në paraqitje ato jepnin mesazhin një kleriku musliman, një hoxhë, një imam, një prisi musliman, mesazhi i tyre në lëvizjen patriotike ishte i fortë sepse merrin me vete edhe në gjithë popullatën të cilën i ndiqte ato. Pikërisht për këtë arsye, përfshirja klerikëve merrte një vlerë të veçantë. Ata në këtë mënyrë jepnin mesazhin tek popullsia dhe ndjekësit e tyre se aspekti politik i administratës osmane nuk duhet të ngatrohej me çështjen fetare. Hafiz Ibrahim Dalliu, Vebi Dibra, Hafiz Ali Korça e kështu me radhë, qëndruan krah klerikëve të besimeve të tjera, si Ats Stathmelani, Papa Lambro Ballamaçi,
ndremjeda, fishta e shumë tej. Pavarësisht dominimit të John Turgjve, Kongresi i Dibrës qartësoi kundërshtite forta me spalbe dhe ishte parathënie e një tjetër kongresi, ati komtar të Elbasanit, në shtator 1909. Kusërisht, Hafiz Ali Korça u rendit mes mbështetësve më të fortë të tij. Madje, ati ofrua dhe një pozicion drejtues, të cilin nuk mundi ta pranonte. Qefira Hafiz Ali Korça me u ba drejtor, por zotnia e tij nuk pranoi, për shkak se ishin tu e qëllue me gurë vampirat, lugetërit e Itihadit. Këto radhë të shkruara në veprën Patriotizma në Tiranë nga një tjetër dietar patriot musliman, Hafiz Ibrahim Dalliu, tregojnë kërcënimet, presionin dhe sulmet e vazhdueshme që ndodhen ndaj Hafiz Ali Korçës, ja se çfarë i shkruante ai vetë përmes një letër proteste dërguar autoriteteve osmane gjatë viteve 1909-1910. Nuk e di që kam bërë ndonjë gjuna, vetëm se jam krijuar shqiptar. Lutem që të shporen dreshrit që janë emëruar prej qeverisë, ose të më caktohet në një vend gjikundi, që të shkojë e banoj i shprehur me gjithë familje. Pavarësisht të gjithë kësaj situate të vështirë, në vitin 1910 Hafiz Ali Korça nxori në dritë një abetare, e cila shërbente jo thjesht për fëmijët, por edhe për të rriturit. Në të u përfshin tekste që kultivonin respektin, edukatën, sjelljen e mirë, dashurinë ndaj prindërve. Të gjitha këto tekste nuk ishin dallime fetare, pra ishin plotësisht laike. Në të njëjtin vit 1910, pikërisht këtu mbi Korç, Hafiz Ali Korça mori pjesë në atë që njihet si mitingu i shkronjave shqipe, ku mbajti edhe një fjalë të rastit. Derisa statuti shtetror po na lë të mirë për të kënduar gjuhën e mëmës, atëherë me gëzim të madh do të këndojmë gjuhën tonë me këto shkronjat e saj, sepse asnjë fuqi nuk mund të na ndaloj. Zot, na bëj nga ata njerëz që ti shërbejnë shtetit e kombit. Themeli ose një detaj që e diferencon atë është pikërisht besimi që ne do të dilnim nga ajo gjendje e cila ishte pothuajse në kuadrin e vetazgjësimit, vetëm duke u dituruar, duke u arsimuar, por të gjitha këto i kërkon në gjuhën shqipe. Nuk duhet të mbushim gjuhën tonë ngjëllore me gjëmba e me ferra që nuk i qirojmë dot më vonë. Aktiviteti i tij nuk kaloi sërisht pa reagimin e autoriteteve osmane. Këtë herë më ekstrem se kur. Në 1911, Hafiz Ali Korça u arrestua për të disatën herë dhe u dënua me vdekje. Interesant është fakti se në veprën e tij 7 ëndrat e Shqipërisë, Hafiz Ali Korça ka bërë të njohur edhe një bisedë që ka patur me vetë kryeministrin e Perandorisë Osmane në atë kohë, Talat Pashën. Vdekja për mua do të ishte lule. Për 6 muaj vazhduan gurët. Hajde ta zëm se unë vrava. Por a pandejni ju se kjo ide do të vdiste? Unë kam lënë me mira nxënës, të cilën këtë ide kanë për ta ndjekur. Por duhet ta dini mirë se edhe sikur të vdisja, rreshtat e mia deri në kiamet, as Shqipëri kanë për të thërritur. Sipas të dhënave, deri në vitin 1912, ai u mbajt i izoluar në Stamboll, nën presionin e vazhdueshëm se vendimi me vdekje ndaj tij do të realizohej shumë shpejt. Nga krahu tjetër ju bën oferta të shumta për ta tërhequr në pozicione të ndryshme të larta në Perandorinë Osmane. Të gjitha Hafiz Ali Korça i refuzoi, derisa në vitin 1912 u la i lirë të kthehet në Shqipëri.
i kanë ofruar detyra të rëndësishme në administratën osmane dhe nuk ka pranuar. Nuk e ka pa, spari ka pasur vonësi materiale për të jetuar me dinjitet dhe nuk e ka pasur në objeksionet e veta të zinte poste administrative. Nuk i kanë pëlqyer. Të gjitha detyrat që kanë marrë dhe në administratë në kjo figurë poliedrike, i ka kryer për t'i shërbyer atë dhejot. Ishin të lindur të tillë. Pas shpalljes së pavarësisë, në 28 nëntor 1912, Hafiz Ali Korçës ju ngarkuan detyra të larta në drejtim të arsimit kombëtar në disa qeveri, të cilat i pranoi. Në 1914, ai renditet ndër përkrahësit e Prinz Vidit, duke kërkuar me forcë reagimin ndaj andartëve grek, që në atë periudhë shkaktuan masakra të shumta në jug e juglindje të tokave shqiptare. Në të njëjtin vit, si shumë klerik të tjerë patriot, edhe Hafiz Ali Korça arrestohet, torturohet dhe dërgohet sërish për të burgosur, këtë herë nga trupat radikale ekstremiste të Haxhi Qamilit. Më një qershor, Allaturka filluan me na burgos të tanë dhe na futën në burg të përgjithshëm. Kishim prit prej Shijaku edhe Hafiz Ali Korçën, e bashkuan me ne. Zun po atë ditë edhe krye myftiun Vehbi Efendi Dibrën që ndodhej në Tiranë bashkë me disa Dibran të tjerë. Ata u dërguan në Elbasan bashkë me Hafiz Ali Korçën. Hafiz Ali Korça u burgos dhe sipas të dhënave i shpëtoi mrekullisht ekzekutimit. Ai u zhvendos në Shkodër, ku në vitin 1916 u bë pjesë e Komësisë Letrare Shqipe, që ishte një këshill i formësuar nga disa ndër intelektualët më të njohur të kohës, me qëllimin për të rregulluar dhe zgjidhur një sër problematikash që lidheshin me gjuhën shqipe. Pikërisht këtu, Hafiz Ali Korça krijoi një miqësi shumë të veçantë e të fortë me një tjetër klerik, At Gjergj Fishtën. Ai aty normalisht si ka bashkëpunuar me At Gjergj Fishtën dhe me personazhe të tjerë, saqë në popull ishte formësuar një ide që kush është ky Orxhë që rri i mbyllur gjithë ditën me këtë prift dhe çfarë bisedojnë mes tyre. Mendjet e mbyllura të asaj kohe mendonin se këta njerëz do të ndryshonin fen, por e vërteta ishte e kundërt. Ata normalisht që ishin shërbëtor të besimeve të tyre, por ideali i tyre dhe mërosi i tyre për bashkët ishte dheu, ishte Shqipëria, ishte gjua shqipe. Me siguri kultura e theu. Me siguri lidhja e ngushtë me atë dheu. Me siguri i bashkonte shpirti i njëjtë, sepse tek shqiptarët nuk ka një komunikim zakonshëm midis besimeve petare, tek ne ka vëllazëri petare. Veç Hafiz Ali Korçës e Fishtës, në Komësinë Letrare bëni pjesë edhe Ndre Mjeda, Luigj Gurakuqi, Mati Logoreci, Sotir Peci, e më vonë edhe Aleksandër Gjuvani, Hil Mosi, albanologu austriak Maximilian Lamberts, Salin Ivica, e shumë të tjerë. Në vitin 1920, a i mbështeti Kongresin e Lushnjës, e më pas Luftën e Vlorës, ndërsa në 1923-shin është një ndër themeluesit e komunitetit mysliman shqiptar. Në vitin 1923, themelohet e komunitetit mysliman i Shqipërisë, i cili faktikisht edhe Hafiz i kandidon për kryetar dhe për një vot e fiton Haxhi Vehbi Dibra, kreun e komunitetit mysliman i Shqipërisë, dhe edhe fotoja e themelimit të medresesë së Nalt të Tiranës në vitin 1924, që ishte vendimi i marrë në këtë kongres, në kongresin e farë mysliman shqiptar në 1923, ishte pikërisht së bashku me Haxhi Vehbi Dibrën dhe personet e tjera islame që vunë themelin e medresesë së Nalt. Në këtë botë nuk ka më të lumtur se ai që i shërben vllazërisë dhe dheut të tij, duke lënë një emër të paharruar, sepse ai njeri që jetën e tij e kalon me poshtërsira dhe veç shikimeve e dëshirave shtazore, nuk mendon për tjetër gjë. Ky fatzi, që nuk mendon për vëllezërit dhe dheun, gjithmonë meriton të bëhet lanet. Përveç pozicionit si mësues në medresen e Nalt në Tiranë, Hafiz Ali Korça në vitin 1924 boton veprën Shtat ëndrat e Shqipërisë. Po mendohesha një natë mbi çështjen e Shqipërisë,
si do të bëhet thosha val, halli kësaj peris. Mjafta shikje i kanë dalë, se kush e kërkon për vete. Sollën intriga të ndryshme, për mëmën që na dhasis. O mëmës, o hall madhe, gjë me zezë të ka zënë. Bitë tu, nuk me ndonën fare, rrugëve të kanë lënë. Të pam shishmit së të shojnë, nuk kujdesen për ty fare. Të kanë lënë të shkret, zhveshur, zbathur e pangrën. Radhët e Hafiz Ali Korçës janë një klithëm për atë që ndodhte dhe ofronte realiteti shqiptar i kohës. Në secilën pjesë të kësaj vepre, ai sjell mesazhe të forta që edhe sot duken kaq reale. E kështu ndodh edhe në poemën e tij elegjiake, Vajtimet e Adheut. Pjesa më e madhe e Shqipërisë, jo dha serbit e Greqisë, vetëm i ardh keq Perëndisë. Pra të gjakun e foshnjëris, dua t'i lutem pak qeveris të marrë masat e ligjësis. T'i lutet Francës dhe Anglis, t'i pritetovi pak sa Serbis dhe për çamët fqinjë të Greqis. Qani Kosovën dhe Çamërin, për gjëmzeze të zjatë nizin. Një vit më pas, në 1925, boton edhe veprën e ti më të njohur, bolshevizma, shkatrim i njerëzimit. Pa dyshim, a i nuk e mendonte se pikërish kjo botim do t'i kushton të jashtëzakonisht shumë të ardhmes së ti. Bolshevizma a shkatrimi njeriut është një broshurë të cilën në base i diktuar nga kushtet e kohës dhe një kohësisht e frymëzuar nga formimi i një dietari i cili shihte me sy të qartë dhe objektiv erën që po frynte në organizimet politike në base të mbar botës. Pra në atë që kishte ndodhur në Rusinë cariste, në vitin 1917, ai shihte shumë të afërt për të ndodhur jo vetëm në Shqipëri, por edhe më gjerë se kaq. Dhe në këtë libër, i cili mbetet akoma sot një libër me shumë vlera, ai jep mesazhin se si ky sistem bolshevik po shkatronte njerëzimin në anë të disa politikëve famkeqe, si ishte reforma agrare, si ishte lufta kundër fes, kundër gjitha besimeve, dhe pikrisht mund të thuhet se Hafizi ishte i pari që vuri alarmin e një sistemi të tillë i cili po fillonte të përhapte si një model edhe në Europë. Duket sikur parashikoj. Atje nuk është më shumë krijuesi, po më duket sikur është më shumë predikuesi. Ai është një studim i jashtëzakonshëm, pavarësisht se i përmbledhur në 35 faqe, autori ka arritur të demonstrojë se çfarë të këqijash i vin njerëzve nga një mendim politik i tillë. Dhe mendoj se është një nga veprat me vlerë jo vetëm për Shqipërinë, jo vetëm për Ballkanin, por edhe më gjerë, duke patur parasysh atë intuit që autori i saj ka patur si një Nostradamus për të treguar se çfarë do të ndodhte me të ardhmen, jo vetëm të vendlindjes edhe të adheut të tij, por edhe më gjerë se kaq. Mendimet e forta të Hafiz Ali Korçës nuk qëllojnë vetëm në këtë pikë. Në shkrimet e shënimet e shumta të tij gjenden pjesë ku ai shpreh zhgënjimin, edhe për faktin se gjithmonë më shumë në Shqipërinë e viteve 30, pushteti zotroi masivisht nga njerëz që deri para pavarësimit ishin të njohur për qëndrimet e tyre kundër gjuhës shqipe. Është për të çuditur se në një kohë që unë nga shkaku se nuk na linin të këndonim gjuhën lirisht me shkronjat që dëshironim dhe i merrja nxënësit e gjimnazit e i çoja në shkollat shqipe, dhe pushohesha nga detyra, e dënohesha edhe me vdekje. Në përqytetet të tjera, nëse nxënësve u gjendej në dorë ndonjë abetare shqip, pa i pyetur fare hoxhallarët e tyre, ju griseshin librat dhe nxënësit dëboheshin prej shkollës. Por çudia më e madhe është se këta antikombëtar në këtë Shqipërinë e lirë erdhën shumë vonë dhe zun kolltuqet më të larta dhe u quajtën të mëdhenj dhe ndoshta u njohën si veteran. Por populli një mirë ata. Vetëm tek Kolana, Zani i Nalt, revistë 100 vjeçare, 2 vjetë duhen për të bërë 100 vjeçare, a i ka 78 botime.
nëse e nisim nga 1923 deri në 29, kur pastaj filloi të merremi detyrat më dha, ju fut detyrës për kthimin e Kuranit dhe ka lënë vepër në dorëshkrim mbi 2000 faqe. Të gjithë hapësirën e viteve 30, Hafiz Ali Korça e kushtoi botimeve me karakter fetar, përkthimeve të ndryshme dhe reformave në modernizimin e programit të medreseve. Nuk e ndali punën e tij, askur Shqipëria u pushtua në vitin 1939 nga italianët, madje refuzoi kategorikisht çdo lloj bashkëpunimi me ta. Gjatë luftës, vazhdon dhe një tjetër, e propozuan dhe për kryetarët fesë islame, po ka botu ke gazetë thomorë, jam shqiptar, shpunoj me fashismin. Ke parasysh kohët e trubull ta që korora, atjere, atjere. Hafiz Ali Korça nuk pranoi të ishte pjesë e delegacionit shqiptar që dorëzoi kurorën e Skënderbeut tek Viktor Emanueli në Itali në vitin 1939. Ai qëndroi larg çdo pozicioni dhe kështu e priti shërimin e vendit në vitin 1945. Është erëzakonshme se si një klerik, një adhetar, një njeri i cili ka investuar jetën, ka investuar familjen, ka investuar rinin dhe gjithçka që kishte për çështjen shqiptare, të mund të trajtojë në mënyrë të përdhëse në vitin 1949. Jeta e tij mori një kthesë të fortë në vitin 1949, që me sa duket, Hafiz Ali Korça e kishte parashikuar të paktën dy dekada më parë. Po në këtë vit, Hafiz Ali Korça internohet në Kavaj. Ai vendoset në nënvëzhgimin e rrept të sigurimit të shtetit. Njërin djalë ja përshkatojnë, tjetrin ja burgosin. Megjithatë, edhe kjo situatë nuk e ndaloi Hafiz Ali Korçën të krijonte lidhjet e tij të ngushta me banorët e qytetit Kavajës. Të shi gjyshin për ta ofenduar, në fillim fare e fusi me një kish. Edhe i thonë që këtu do rrishe dhe këtë gjyshi përgjigjet, se të kuptohet kush ishe Hafiz Ali Korça, o të sa bukur më keni pru këtu, shpia zotë, jashtë zakonisht e mrekullueshme për mu. Hafizi u internua familjarisht në Kavaj, u burgos, u lirua, kishte dy djemët e tij në burg, por duke qenë se ishte një figurë e njohur, një adhetar i njohur për mbarë popullin shqiptar, populli i Kavajës e mirëpriti atë dhe në mënyrë të fshehtë shumë njerëz kanë marrë mësime prej tij gjatë atyre viteve. Autoritetet komuniste të kohës, Hafiz Ali Korçën 76 vjeçar, e lejuan të jetonte në një dhomë të vogël pranë familjes Kavajese të Mustafa Dervishit. Ishte kjo familje, por edhe shumë të tjera që u kujdesën për të. Por me çfarë akuzash u mor vendimi ndaj Hafiz Ali Korçës? Çfarë thot dosja e plotësuar nga autoritetet komuniste në atë kohë? Djali i tij, Selahudin Korça, u vra në vitin 1944 në Tiranë me atë që njihet si grupi i intelektualve. Djali tjetër, Alaudin Korça, u dënua në vitin 1951 me burg në akuzën e agitacion e propagandës. Në ndërkohë, autoritetet konsideruan se Hafiz Ali Korça nuk ishte asnjë aktivitet patriotik gjatë jetës së tij. Madje, si shteksohet në dosjen e kohës, ai kishte shfaqur hapur qëndrimet antikomuniste në veprën e tij, të botuar në vitin 1924, bolshevizma, shkatrim i njerëzimit. A kuptohet, në ato vite jeta ishte shumë e vështirë, ishin pikërisht familjet Kavajse që e ndihmonin, marrë sa kishin mundësi në mënyrë të fshehtë, sepse ishte guxim të ndihmoje edhe të përkrahej një njeri të internuar, të përsekutuar. E megjithatë, unë mendoj që në ato kohë, më shumë se sa trysnia që mund të ketë qenë e urdhëruar për ideologjisë të sistemit totalitar, le të flasim për këtë dashuri që ofroi Kavaja me panorët e saj të fishëm. Hafiz Ali Korça vdiq në një dhomë të vogël
në krah të familjarëve të pakët që i kishin mbetur dhe familjes Kavajës së Dervishi, që deri në fund i qëndroi pranë. Ende edhe sot, rrëfehet se si shumë banorë të Kavajës i çonin fshehtas i ushqime, sepse autoritetet që prej vitit 1953 i patën ndërprerë edhe pensionin. Në vitin 1957, në moshën 84 vjeçare, Hafiz Ali Korça mbylli syt. Më pas Kavaja, si nga njerëzit e kujtojnë, u mbyllën me dyqane, me aktivitete, me gjithçka. Qynë në Sharqë, shpia ku rrinte, dhe në Vareza, njerëz pa fundum. Hafiz Ali Korça u varros në Kavaj, ku prehet ende dhe sot. Për fat të keq, pavarësisht punës të madhe që kanë bërë shumë shoqata, institucione, fondacioni që mban emrin e tij, shkrimtar, studiues e kështu me radhë, Hafiz Ali Korça ende njihet shumë pak. Figura e tij është ende e mbuluar nga një mjergull harrese dhe mosnjohje të plot. Ndoshta dikush ka frikë nga mendimet e tij për kombin, për Shqipërinë, sakrificat, për bashkëpunimin, për te çdo lloj paragjykimi e ndasie, sepse për ta Shqipëria ishte gjithmonë e para. Misia e tij vllazërore me Fishtën e Pandelis Sotirin e gjithë patriotët e tjerë flet mbi gjithçka për shpirtin e vërtet që këta personalitete kishin. Kjo është historia e një personaliteti të jashtëzakonshëm, e një njeriu që sakrifikoi gjithçka për vendin e tij. Por çuditërisht në Shqipëri figura të tilla mbeten gjithmonë në hije. A ka kjo një arsye? Sigurisht që po. Këta ishin burra që nuk shikonin interesat e tyre personale, përfitimet, pushtetin, por përkundrazi shkrin pasurinë, dhanë dhe jetën për të realizuar ëndrrën e tyre të vetme, pavarësimin e Shqipërisë. Ishin kohët kur mbi gjithçka qëndronte kombi, ndryshe nga sot. Për Gjurmë Shqiptare, Marin Memand.